Vaj, du sa të fështire ka një jetë, lojtë. Sa bre fështire, bre vetë. Sa të qenë dy herë jetë, më thonë, sa të fështire. Vaj, ta të shonë asë pare 2-3 ditës. 2-3 ditë? Vaj, dim pëse. Se jënë të natën klubet e natës. Të punu, të heke. Shkën kënën me një qytet, prej qytetit tjetër. Ndrëm qytetit. Vozit shpejta, dhe shpa rëziku me një koncentrë tjetër me kënu. Rëzik? Rëzik? Rëzik, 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 rëzik. 2.000 veta, 3.000 veta, i merë 30.000 euro. Për të shabë të vinë ato pare kër e ki kala blakë për erë, anëzër. Ma s'kaj, ma s'kaj, a e s'ka dërë. Edhe pare t'i merë i fshinë. Dhe që ka përdu me thonë për Kidën? Qa përdu me thonë për Kidën? Se ti ki shoqe, ki e rritë me ta. Për Dafinën, për dhurata dorë, për butrin të merën më hala ma shumë, për Don Johnin. Po. Për Melinda, ahen? Po, letën edhe yre, letën. Për ledrin. Po. Për... Kënë tjetër për dënë? Për Parim Rama. Jo, jo, sen, jo, sen. Jo, jo. Êshtë për më ledhë që atër. Bani dhe bol, Getin. Bol. Getin. Geti. Po, së po di tjetër. Muziku a hen këto? Letën edhe muziku, ma se thamë kida. A i vloj vetë, a i... Jo, a jo. Jo, a jo, jo, jo. A hen, që këtë janë bëju për që e përmerën? Po e henë edhe këtë dejtë e dera. Po veç qëka di të dorsh me thonë? Po, përdu me thonë diçka, pra për Dafinën. A i dzen krejta? Po 15 veta, kom venë. A po, se po 15 i thamë, pra. A i thamë, pra, për krejtë këta... Po, mosh për mdohët, po, hajde, ku e një? Që shkelojme edhe njëherë, se përdu me një? A, ki do të fshin lot me para? Me lotët me pare. Po. Përdu me thonë gjithë. Parja nuk këtë gjithë qka në jetë. Sa është vështirë, për shembull, sa mendon ti që është një jetë e vështirë dhe çështë llogaritë jetën e vështirë në ditët e sotme në kushtet që jetojmë ne për moment. Po, është jetë e vështirë për Dafinën, Kidën, muzikën, butrinë, sidomos krejt si domos butrinë, lutna kur të folë për butrinë se emocionona shumë. Fal, butrinë, butrinë. Po sa më thënë, gjatë çetso, çetso. Për butrinë. Ma dhe sot vështirë ka një jetë. Sa bre vështirë, bre vetë. Po të dy herë jetëm thonë, sa vështirë. Pa, ta të shonë asë pare 2-3 ditës. 2-3 ditë? Pa, dim pëse. Se jënë të natën klubet e natës. Të punu, të heke. Shkën kënën me një qytet, prej qytetit tjetër. Ndrëm qytetit. Vozit shpejta, dhe shpa rëziku me vizit. Dhe një koncentrë tjetër me kënu. Rëzik? Rëzik? Po, rëzik është. Rëzik është, rëzik. A, dhe sa të fështire ka një. Plus, kur hinë atë, në dzetë. 2.000 veta, 3.000 veta, i merë 30.000 euro. Për të shabë të vinë ato pare kër e ki kala blakë për erë, anëzër. Ma s'kaj, ma s'kaj, a e s'ka dërë, s'ka dërë. Do të me pi alkohol, do të me marë droga. A po mëllën që me qefi boj këto puna? A po mëllën që me qefi boj këto puna, e kam të mund qëtash. Po pizorit. Pizorit. Pizorit të gjithë. Jo këshërëm sëjnë, sëj këshërëm, më së hëllë kryt. Më së hëllë kryt ash. Po, hajde. A dhe sa të fështire ka njëtë? Sa bre kënë, sa është të fështire, që ke fështire për dohet? Në gjdo natë me dalë me kënu në për koncerte mi martën ato pare. Fështire është po, e ku shë ja unumëran një me që do pare? Së më rëndë si, dele blenë një vetur një ti qka. Po jo, që ku shë ja unumëran, po interesant një që shumë. Së të një pikë, pëse spëknojnë... Ku e dina ta sopja e pësa? Mas një po kritikojnë pëse spëknojnë live. Po ku me kënu? Po mas tri natë ishte erët zonë se s'ka. Po publika pe dëmë, publika pe adhuran. Publika është ajo që qënë e këmë. A, po kuptan. Jo, këshërëm sy! Po, po, bre, të sy, jëm të këshërëm të idealë. A, dhe sot fështire ka njëtë? Sot fështire, bre, këtë se ma lodhe me zito, sot fështire ka njëtë, bre. Shumë e ka të fështire. Po, qëfar fështire, bre? A, ke po në për intervista kur dalë. Fështire kena nasi që omë zorë sa bavina me punu. Këta kanë ma fështire. E këta në zorë s'kojmë flajë. A, keni mërë në intervista kur të regojnë që thojnë. Shumë e kemi jetën me fështirë. Qëta që ja ka njësë më bo trend? Po, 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 pajtohëm, pajtohëm, ja ka njësë më bo trend që e këna njësë jetën me 2 euro. Po. Krejtë këngëtarët e ka njësë? Krejtë këngëtarët e ka njësë me 2 euro në gjemë. Po. Ta është për më mbëri këto. Ta është i kanë 2.20. Do prej këngëtarëve do është me flejtë me menagjera. Do është me flejtë me prënarët diskotekave. Disa këngëtarë veç jënë këthy ka LGBT, ka jo asë. A, në shkotë. Po, që ashtë? Tup, kje tharë. Barabari që. Ha, që ashtë? Tup, jo që ashtë. Do repera i kena pape din cilë tjenë, panina. Po, që ashtu. Do repera mas nej, me zërë, me zërë. Ta shë a ki pa, për hatër të popëllit, a ki pa që ajnë të bo këngëtartë në për koncert, o gjizë. I këshërëm sy pa tëmë kërë të foli. O, në syëm të këshërë, për të falë për këngëtartë, mas falë me mu, që apo për falë me popëll, me popullat. Këshoj muzikë të alava popullore, veç për popull, edhe pse nuk i takojnë ati zhandri. Po, dhe me të të me kësi popull i valë pak,
madhe. Po kjo sakrificë për karrierën e tyre. Po, këta janë të bu, po më janë të bu, bravo e koft, bravo, respekt. Shkon mik nuk kanë këtë vetë, a lëshon shotën. Se me dhezë atmosferën, se ka nga vetë nuk ka vetë. Sakrificë. Po së ty me tash më bo me qitë në një emision tjetër, a së sakrificë, a më shërëm sytë. O, sakrificë, arse... Po, mire ki. Qa është të ashtë? Bo të rinte. Që është po thute? Që është po thute? Që namërë? Bo të rinte. Kida, dhurata dora, dhe pitë Gjermanisë. Tajna. Sa më të bërtit atë. Sa rrë ka bua e në për koncerte. A ki po da është la fina kur për kënën qatë shumë për qëtë kongë, i ka hu pak edhe shqipja, s'pë din qa për thët kani. O, dhe po s'ka faj. Së din cila kongë cila. Qa është? I hu për topi se ka qitë shumë. Qa është? Ka bashkëpunu shumë. Për shka? Për shumë anë karjerën me një madhësi, a dhe nas nuk nënë vës del intervista si me një madhë. Po, e dykush? E dykush. Dykush tjetër. E, atë në qysh, këtu fajt e ka një producenti se dhe t'ja u buka në kejt njëjtë. Po, më ndoku t'i ndushku t'i njëjtë i këta. T'i njëjtë. S'ka faj aj. Po. Po, e thot, unë e qka qdi, ma për vetën s'me me dojtë. Qashtë. Që jetën e fështire kanë. Fështire, jo, po. Fështire kanë.